Dhoma Gjermane e Tregtisë dhe Industrisë realizoi një vrojtim me titull Anketim mbi situatën ekonomike në Shqipëri 2024. Qëllimi i pyetësorit ishte evidentimi i nevojave që kanë sipërmarrjet anëtare të dhomës në raport me ecurinë e ekonomisë, klimën e biznesit dhe burimet njerëzore. Tipologjia e kësaj organizate si një dhomë e përgjithshme nuk ndalet në fushat e caktuara të ekonomisë, por sjell një vështrim të përgjithshëm mbi pritshmëritë e bizneseve në ekonominë shqiptare. Por cilës periudhi referohet ky pyetësor dhe si paraqitet interesi i sipërmarrjes për tregun shqiptar? Pyetësori është dërguar të gjithë antarësisë së Dihas në periudhën shkurt mars, ku antarësia nuk ka qenë në nivelin diku te 82 kompani. Dhe 51% e tyre kanë kthyer përgjigjet që ne kemi si rezultate sot. Interesat janë, e para mund të shohim Shqipërinë si një treg, pra të shfrytëzohet fuqia blerëse, pra Shqipëria si një markt, si një treg ku mund të shitet. Më tej mund të shkojmë në sektor të shfrytëzimit të burimeve natyrore, të burimeve njerëzore. Pra, parimisht, aty ku ka përfitueshmëri dhe në këtë rast çfarë ofron specifikisht Shqipëria, që ka qenë deri diku, themi para 4 vjetësh interesant për pjesën e fuqisë punëtore, Shqipëria nuk është më aq interesante. Ndoshta më vonë mund të flasim edhe për pjesën e rritjes së kostove të fuqisë punëtore. Thjesht duhet kalojnë në tjetër stat, në gjithmonë mund të ketë interesa, pra nëse para 4 vitesh kishte kompania Gjermane interesa për të futur në pjesën e fasoneris, sot nuk është më aq interesante, mund të shkojnë në pjesën e zhvillimit softuerve, apo të teknikve të temit mesëm apo të lartë për të patur akses në këtë lloj fuqie punëtore këtu në Shqipëri. Por edhe burimet natyrore, sigurisht edhe pozicioni gjeografik, turizmi, pra pak a shumë themi sektor që edhe qeveria shqiptare i ka si sektor strategjik janë interesant në përgjithësi për kompanitë UE dhe ato gjermane. Sipas vrojtimit të dhomës gjermane, 45% e kompanive e vlerësojnë situatën ekonomike si të kënaqshme, 22% e të anketuarve e vlerësojnë situatën më mirë dhe 33% e të anketuarve e vlerësojnë atë negativisht. Pak a shumë nëse shohim edhe trendin në vitet e kaluara, ka zhvillim ekonomik, por është ulur pak ritmi i tij, por ngelet akoma, zhvillimi është akoma pozitiv dhe nuk ka kaluar të themi që hapi tjetër i radhës do ishte një stagnacion ekonomik të zhvillimit ekonomik, por që nuk është rasti, pra thjesht është ulur pak ritmi i zhvillimit, kështu e lexojmë ne këtë. Ndërkohë sa i përket të ardhurave, vrojtimi i dhomës gjermane konstaton se sipërmarrjet po pësojnë një tkurje. Mund të themi që është një nga pyetjet të themi më e vlerësuar më negativisht në të gjitha pyetjet e tjera. Pra ka një si të themi një tkurje dhe një frikë të bizneseve dhe shohin që në të ardhme ndoshta të ardhurat apo hyrjet e tyre në biznes mund të reduktohen, mund të jenë më të ulta se sa në krahasim me këtë vit apo vitet e kaluara. Ne shpresojmë që këto të dhëna të meren të analizohen ndoshta nga vendimarësit, politikë bërësit, nëse shofin ndoshta hapësira apo mundësi se ku mund të meren, themi masat të reagohet kundrejt këtyre të dhënave. Gjithmonë nëse duhet bërë edhe një analizë akoma me e thellë, sepse në fund fare këto janë perceptime të biznesit, të cilat mund të them që jo shpesh kanë qenë të gabuara, pra shpesh kanë qenë shumë të sakta, nuhatja e biznesmenit duhet respektuar shpesher dhe nëse shikni edhe trendet edhe në vitet e kaluara, ky pyetësor që bëhet thjesht tek biznesi dhe po ta krahasosh edhe me temi parashikimet që bëjnë financiarët në bankë botërore apo institucionet e tjera financiare nuk kanë qenë shumë larg me njëra tjetrën. Dhoma gjermane ndër vite ka qenë porta e parë për sipërmarrjet gjermane, të cilat janë dalur për të marrë informacionin e parë rreth ekonomisë shqiptare. Çfarë po ndodh me investitorët e huaj? Duhet të them që kemi patur një trend rënës për sa i përket kërkesave të bizneseve gjermane për të hyrë në tregun shqiptar. Kjo ka të bëjë jo shumë me Shqipërinë,
Mendoj po ka të bëj pak edhe me pjesën e situatës ekonomike ku bizneset gjermane ndodhen, aty ku ndodhen, pra edhe mundësia e tyre për të ekspanduar apo për të parë tregje të reja. Po duhet thënë që numri i kërkesave është reduktuar disi. Vrojtimi ndalë gjithashtu edhe tek sfidat e rreziqet kryesore me të cilat sipërmarret Gjermane përballen ekonominë shqiptare. Unë mendoj që gjithë ky perceptim ku bizneset kthyen këto përgjigje në diku nga pyetjet e fundit ne i pyetëm ata edhe për risjet e mundshme dhe pak a shumë këto risje justifikojnë ose të paktën argumentojnë përgjigjet e tyre në gjithë ecurinë e ekonomisë, parashikimet e tyre. Dhe risjet të cilat kanë renditur kompanit janë në vënd të parë për këtë vit, ka kaluar mungesa fëqis punëtore. Në vënd të dytë që është e lidhur fort me vëndin e parë është rritja kostove të punës dhe në vënd të tretë është këmbimi valutor. Një nga risjet e mundshme që parashikojnë kompanit. Për 2023-in, pra përgjigjet që kemi marrë në 2023-in, që do të thotë për 2022-in, kostot e punës nga ky pyetësor dalin që janë rritur deri në kostot e punës janë rritur diku te 13%, Shqipëria mund është e dyta në rajon pas Kosovës që mund të jetë 15% dhe vendet e tjera të rajonit pasaj shkojnë diku mesatarisht 7%. Pra Shqipëria ka pasur një rritje të lartë të kostove të punës në 2022-shin, pyetësori u bë, në 2023-shin, ndjes se pyetësori që u bë tash në 2024-n. Pra për 2023-shin ka pasur rritje të larta të kostove të punës. Dhoma Gjermane vjen me një propozim konkret sa i përket sfidës së rritjes së kostove të punës. Kostot e punës ndoshta ka ardhur momenti ku duhet të rishikohen fashat e tatim fitimit për rrogat. Pra nëse kemi një nivel zero tatime deri në 500 euro, themi me qëse është 1100 tani, kjo mund të shoqërohet edhe me rritjen e kostove të punës, pra 500 euro shi mund të shkojë edhe në 600, me qënëse dhe rritja kostove dhe inflacionet bashkë janë rritur. Për të mbajtur të njëjtin arkëtim të ardhurash nga shteti, thjesht shoqërohet rritja inflacionit dhe rritja kostove të punës, shoqërohet edhe me korrigjimin e fashave të rrogës. Qeveria po përgatit ndryshime ligjore sa i përket ligjit për dhomat e biznesit, për të cilin Mankollari shprehet se Dhoma Gjermane kërkon një analizë të thelluar të arsyeve se pse nuk funksionon ligji aktual. Për sa i përket ligjit të dhomave, ne kemi qenë shumë të qartë te qëndrimi për bashkët që patën 19 organizata të cilat firmosën. Për mendimin tim, një ligj ekziston. Ai ligj që ekziston duhet të përmirësohet dhe duhet gjetur arsyet pse nuk po funksionon sot. Draft ligji i ri mendon, të paktën kështu e shpreh nëpërmjet ligjit draftit, mendon që e vetmja arsye pse nuk funksionon ligji aktual është janë mjetet financiare. Gjë që për mendimin tim nuk është e saktë, mjetet financiare nuk janë gjithmonë gjithçka. Edhe njëherë duhet bërë një analizë e mirë fillt e ligjit aktual përse nuk funksionon dhe sigurisht edhe në draft ligjet e reja duhet të mbahen parimet që me qëllim që një tarif të bëhet tarif për ballë pagesës që duhet bërë, duhet të renditen dhe shërbimet me qëllim që të qëndroj tarif dhe mos bëhet taksë. Qeveria po përgatit ndryshime ligjore sa i përket ligjit për dhomat e biznesit, për të cilin Mankollari shprehet se Dhoma Gjermane kërkon një analizë të thelluar për arsyet se pse nuk funksionon ligji aktual. Gjithashtu në draft ligjet e reja të propozuara, Dhoma Gjermane kërkon që të renditen shërbimet, pasi në të kundër tarifat e kërkuara do të rezultonin në një taksë.